Ashtu si që kishte njoftuar më herët bashkia Durrës, gjatë muajt gusht, ka nisur shembje pallateve të dëmtuar nga tërmeti fundnëntorit në zbatim të ekspertizave të theluara të hartuara nga Instituti I Ndërtimit në Tiranë. I pari në listë ka qenë pallati 5-katësh, rajonit nr. 4, në zonën kadastrale 8511, në rrugën Aleksandër Goga, lagja 18, nr. 120. Ndërkaq, policia bashkiake në një njoftim të publikuar në rrjetet sociale ka përmendur se gjatë ditës së sotme do të shembet edhe një tjetër pallat, 5-katësh, rajoni 4, e njëjta zonë kadastrale, në rrugën Aleksandër Goga, në lagjë nr. 18, nr. 130, i cili në listën e publikuar më herët nga Bashkia Durrës ishte planifikuar në datën 4 gusht, pra ditën e nesërme. Kryeinspektori I IMTV Durrës, Ardian Halili, thotë se aksioni nisur ditën e sotme përfshin 8 objekte, të cilat do të shembën bazuar në vendimin e miratuar nga Këshilli Bashkiak Durrës. Sot kemi filluar me aksionin e shembjes së objekteve të dëmtuara nga tërmeti, si pasaktë ekspertimit që kanë na ka ardhur nga Instituti I Ndërtimit, si dhe pas kësaj është marrë vendimin Këshilli Bashkiak për shembjen e 8 objekteve. Në këtë lagje kemi 3 objekte, në vizë do vazhdojmë edhe me pjesën tjetër, 5 objekte të tjerë, për të shënuar në mënyrë manuale me eskalator. Ndërkaq, policia bashkiake ka bërë mendje se ka marrë të gjitha masat e sigurisë, duke larguar të gjitha mjetet e parkuara në afërsitë të këtyre pallateve, si dhe ka vendosur perimetrin e sigurisë me shirita sinjalizues. Ndërkohë, ka kërkuar mirëkuptimin e të gjithë banorëve të godinave që do të shemben, të largohen prej pallateve.